Kështu me ngjyra kuqezi festohet çdo 28 nëntor në familjen Jashari, nga fshati Magure, komunës Lipjanit. Por për këtë familje veçantia e kësaj feste u shtua më pas vitit 2012, kur erdhe në jetë binjakët, të cilët i pagëzuan me emrin Hamës e Adem Jashari. Bekim Jashari, baba i tyre, thotë se çdo herë për festat të tila, kujdeset që t'ju tregoj fëmijeve për historinë dhe peshën që kanë emrat e tyre. Për çdo fest, ne mundohemi me a përkujtu historien e poplit tonë edhe veprat të cilët i kanë bërë Hamza dhe Ademi. E ndonë se janë vetëm 10 vjeç, ata din mirë për historinë e emrave që ata kanë. Unë jam shumë krenor që e kam emrin Adem Jashari, dhe babin neve nga ka kalzu që Adem Jashari ka luftuar për lirin tonë. Jam Hamza Jashari dhe babin nga ka kalzu e për Hamzen, aj me Adem Jashari me familjen e tyre kanë luftuar për Kosovën tonë të bukur. Me këtë rast, Hamza e Adem Jashari kishin përgatitur edhe një monolog për heronjët të cileve u atrashigojnë emrat. Ata nuk vdiqen, as nuk u vran, por vetëm u përgjakën që të duken sa më bukur. Ata u futën e këngë, sepse kënga jeton më gjatë.